Noel Disha i arrestuar për vrasjen e Wilson Tafçiut të mbrëmjen e së hënës në zonën e Astiri ditën e sotme ka dalë përpara gjykatës për masën e sigurisë. Gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë për vendosjen e arrestit me burg për Dishën, ai u vetë dorëzua pas 3 ditë kërkimesh. Zbardhen detajet e reja nga vrasja e Wilson Tafçiut të mbrëmjen e 20 janarit në zonën e Astirit në Tiranë. Noel Disha, i arrestuar si autori dyshuar i vrasjes, ka rrëfyer se 2 vjet e gjysmë më parë është rrëmbyer nga 3 persona në qytetin e Durrësit dhe është mbajtur në një bagazh të makinës. Pas disa orësh është lënë i lirë në Vorë. Më 20 janar, Disha ka treguar se është telefonuar nga Wilson Tafçiu për të takuar në zonën e Astirit. Mësohet se gjatë debatit Wilsoni e ka kërcënuar. Madje 28 vjeçari tregon dhe momentet e fundit. Debatua me Wilsonin dhe ai më tha se do ta bëj më keq se ta kanë bërë. Do të mbaj në bagazh të makinës, do ta thyj kokën. Më pas edhe më shau. Më ofendoi nga familja. Tentova të largohesha, por ai vijonte me të njëjtën mënyrë. Atëherë kam qelluar, mësohet të gatën Disha. Noel Disha doli sot para gjykatës për vlerësimin e masës së sigurisë. Gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë për vendosjen e arrestit me burg për Dishën. Disha u vetëdorëzua 3 ditë pas krimit, ndërkohë dosja pengmarrjes së tij u hetua nga krimet e rënda, por me shkrirjen e tyre dosja ka kaluar prokurorisë së Durrësit.